sot kemi fest. Ju lutem. Nuk ka koncert garues. Do dalim këtë mishë recituesit, e ne do shkohën tjetrës. Lejoni fëmijët të festojnë, lejoni fëmijët të gëzohen, pando një protokoll të saktuar, pando një skenar të saktuar, ideja themeltare është që ta fëmijët të kënaqen. Ju lutem e dini përfatkeq, ne kemi çdo ditë e më pak fëmijë. Prandaj t'ju japim më shumë dashuri dhe duhet që të kemi më shumë fëmijë në tabër. Kryetar të lutem me këtë fjalë. Të dashur nxënës, të dashur fëmijë, të nderuar mësimdhënës, prindë dhe ju të tjerë. Jeton. Po jeton. Që këtë javë sot në këtë manifestim kaq të bukur për të shënuar 15 vjetorin e pavarësisë të Kosovës. Të dashur fëmijë, urimin për 15 vjetorin e pavarësisë e Kosovës për edhe paru sekretarë apo juve për arsye se ju jeni ata të cilit mas së shumtit do ta përjetoni pavarësinë. Faleminderit shumë organizatorit të këtij manifestimi kaq të bukur. Faleminderit nxënësave, faleminderit mësimdhënësve, faleminderit prindërve. Urime e gëzofshin pavarësinë për jetën që vjen. Më thuaj, kur do të ulenasim pandaj, se jemi bitë e tu, jemi të bekuar. Më thuaj, Kosovë, plagët atë dhëmbin, atë rjedh ende gjakun e përkëtuar të cuktuar. Andoshta ti ende i kërkon të drejtat që para një shekullit janë mohuar. Më thuaj, asu lodhe për gjithë të mrekulli, për një qumë, një flamur që valbitet lartë në qiell pandaluar, për emri që në botë në pale plot krenari, për emri kosovar që kemi trashëguar. Jam bia jo të Kosovë, me shkronja tua emrin ti shqiptoj, në vena më rjedh gjaku që e si, në qumën tënde plas shkruaj këndoj.
shuhet asnjë. Najljepše je uvek tamo, ako odete, ko će cvijeće brati, ko će gradom šetati, koga će ptice pjevati, za koga će voće zriti. Tamo gdje ste pošli, zar sunce ljepše sija i cvijeće ljepše klija. Kosovo je gruda najmilija, ma gdje god bili, zavičaj najmiliji. Tamo gdje ste detinjstvo proveli i prve snove snili. Najljepše je uvek tamo, gdje je majka život dala, gdje Kosovo stoji tvoje, gdje je svetlost ugledala. Kosovo, koja je zemlja najljepša na svijetu? Ako ne znate, pitajte ptice u letu, pitajte mrava u travi, pitajte kape na glavi, jer oni su više od ljudi i sve vide i sve znaju. Pitajte pčelu kad stane na ružu rosnu i svi će vam oni reći da najviše vole Kosovo. Kosovo, da li sada znate koja je zemlja najljepša na svijetu? Zajednički život na Kosovu. Ja živim na Kosovu, živo mi je lijepo. Idem u školu, to je moj svijet. Imam drugarice, družimo se, igramo u školu svi, jer na lijepom Kosovu živimo mi. Volim Kosovo, moj grad, zajednički život, sunce, slobodu, cvijet, jer to je čitav moj mali svijet. Shtatëmbëdhjetë shkurti. Studimet u dashtën, as vdesin as nuk flen. Për ty o ty të dashur, bën gajretojnë ana dëshmorit, se një vdekje të gjithë e kemi, të gjithë jemi të Allahut dhe të hajde të kthehemi. Rrjedh nga një familje adhetare që ndihmua shumë invalid, i lekën atë e kësaj bote, vetëm për t'u bërë shehid. Lavdi, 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 o dëshmor, që u rrite me pushkë në dorë, mbi të gjitha ishe musliman dhe ke vdekur me iman. Për palua dhunën e armikut, ka mas shmuat atë dhe dashuri. Resh për ndati që dhe ndërquat, derdhe gjakun e sot në ri. Endër e ytja ishte liria, në liri thua shdo gjëgjër në zonë. Ideali yt ishte të turia, pa dia askush liri se gëzon. Val, deri kur me vrasje, deri kur me dënime, as sa e fort pas ke qenë me vendlindja ime. I vratin moshat adhetar, trimat e paposhur shqiptar, atyre jo sutre me syri, para gjilatëve ndërkombëtar. Shtatëmbëdhjetë shkurti, çka këto male që buqasin, çka këta njerë që thërasin, çka Kosova që ushton, çka Prishtina që këndon, çka Shqipëria që vallëzon, çfarë festë është kjo vallë, a mos është kjo festë e rallë, Republikë Kosova u shpall. Asi kur të kralit ishin gjallë, që me gjapje në këto, të leksue në këtë ditë, Kosovën me pare republikë. Trim shqiptar Ademja Shari, qopre bur prej ati varri, thirte qanin e Drenice, Prizrenin e Mitrovice. Suarekën e Gjakovën, pejen e fush Kosovën, Shqipërin dhe Qamarin, thuaj se sot keni gzim. Ky gzimi matra i shqiptare, ku se shpar, vëllezër e motra, festoni këtë ditë, se me shumat sot e kemi prit. Natën që do të festoj, me mallin e mërgim, juve do t'ju kujtoj dëshmor të kombitim. Në festim në bashkë do t'je
Fjalë e ruajtur në zemrën e dheu të Arbërisë. Emri yt që në qiellit, për të solitur me yjet qëndritës. Emri yt jemi ne. Ne, shkronjat e emrit tënd. Atreu yt, shpirti yt, rahje zemrën, jeta jonë. Atreu e se cili me nesh, nga rada parë, deri për te kufirit. Kur ka ra kushtrimi në Kosovë, ishën dasmat e lirisë në fundalin. Orën parë që në shkapit e mbështonëm zemra tona. Majave të maleve, orën të porë për të nësëruar fushat e betejave. Zonëm zjatë nga hacit e minjerave, e se cili e bëm nga një pushk lirie. Për mi shtruan sofra buke, sofrat e mikpritje si shtruan për miqt. Armiqve u ashtruan rrugët me kufoma deri te zemrat tona. Se cili që deshi të na arri, e provoj frymën e fundit duke na parë sytë tanë yje prej qiellit. Fryma atje me ta dheu të me jeta jonë. Përmes pushkës e tyre e mësuam gjeografinë e lirisë. Trenica, zemra të danis, reqak, djenja dhëmjes, shala bajkorës, nusja plejë veshën të barën e verë, veshën të barën e dimër, veshën të barën për tasmën e lirisë. Pastaj në rrafë, Llapi, Dugagjini, Prini, o poja e mi Bahtjari, gjeografia dheu tonë dhe shtretë. Dhe liria erdi, dasmat i bën më të bukura, këngët i shtuam, lindjet u bën jeta jonë. Emra më të bukur, i zgjodhe për djemë të lindur e liri. Ka misi jashareve, ka haradinët, ka latrucët, u shtuan emrat e djemëve të ateu. Emrat më të bukur, i zgjodhe për vajza shtësëtone. Majnita, Nura,
qeli si kutaj, toka qaku nuk e mbaj, unë e shikoj në ty me fjalë, si ndaj kurat nga vrat. Unë e shikoj në ty me fjalë, si ndaj kurat nga vrat. O për qalana ka godja, o për medalshka u përva,
Shumë mirë! Jam shumë e gëzuar që ju kam sot në studio dhe së bashku dua të bisedojmë për një temë shumë të rëndësishme, e cila është e ardhmja. Çfarë doni të bëheni ju kur të rriteni? A ka mundësi Mirë, do të fillojmë me radhë. Nga ajo vajza aty. Çfarë do të bëhesh ti zemër? Një nga ëndrat e mia është të bëm poete, sepse mua më pëlqen shumë të shkruaj dhe të lexoj. Ua, bravo zemër. Kjo është shumë e bukur dhe vetëm kështu ne mund të vazhdojmë përpara, të lumt. Po që bravo, teta, qëfar do ai kjo pastaj librat? Tuaj para, moj, para. Ose brengos për mua, sepse unë do të bëhem pedagoge letërsisë dhe do të punoj. Bravo. Do ju marrësh para studentëve për provime? Sigurisht që jo. E po kote ke, sepse me rrugë nuk vesh do të pas. Apo jo, Femi? Ashtu është! Po pra, të drejtë ke. Jo, një sekond. Pse nuk e mbështesni ju shoqen tuaj në këtë ëndër të saj? Ëndra saj është kodo, teta. Po ti që dallesh me mua, çfarë ëndër e ke? Unë dua të bëj pianist, sepse i bie shumë mirë pianos, po... Bravo, po kjo është një gjë shumë e bukur zemër. Ti do të bësh një pianist shumë i mirë dhe shumë mirë e ke menduar. Por prindit e mi me kam thënë se është shumë keq, Po pse kështu? sepse s'ka shumë para. Atëherë çfarë duhet të bësh ti sipas prindërve të tu? Deputet. Po mirë, nëse ti bësh deputet, me këtë pianon ç'do të bëjmë apo ta hedhim? Jo, piano do ta mbaj, e do ta mbushim me para, sepse po i futa para në bank, vështirë që mund t'i marr përsëri. E dëgjon se shkot? Skandaloze, është për të ardhur keq se si disa fëmijë kanë mendje vetëm te paraja. E keni gabim, teta? E kam gabim, po pse? Jo, nuk mendoj fare për para. Ba, bravo që nuk mendon për para. Nuk mendoj për euro. Me vjen keq, për çfarë po mendon? Nuk mendoj për euro. Kur të rritem, do të bëj biznesmen. Do bëj ministër këtë shoku, do ja push piano plot me para, kurse ky mua do të bësh problemet e ndena. Ua, do me thënë, kjo është ëndra jote e vërtetë, a? Ai po gënjen, sepse ëndra e tij e vërtet është të bëhet një futbollist. Ashtu? Për babaj me ka thënë, o, do posh, po s'ra po pas topi, pra po pas e eurove, po pak e euro, futbol ka kushte luaj. Është për të ardhur keq me këto mendime që i keni ju. Jo, teta, ke shumë gabim. Nuk e di për prindit e atyre, për mua papi dhe mami me ka mësuar që të punoj toke kur të rritem. Një bravo për prindrit e këtij djali. Bravo. Po çfarë do të punosh ti me tokën? Unë do kor para nga toka. Po dëgjoj djalë se parat nuk mbinë në tokë. Mua me kanë thënë që sa me thellë ta punoj token, aq më shumë para do të vi. Aha, e kuptova. Do me thënë, prindit e tu të kanë mësuar ty atë proverbën në plakun e urtë, që u tha fëmijëve të tyre se sa më thellë që ta kërmojnë tokën, aty ata do të gjejnë atë çypin me flori. Apo jo, kjo është shumë e bukur. Po çfarë do të mbjellësh ti në tokën tënde? Safran. Çfarë ishte ajo që sapo the? Mos doje të thoje grur, apo misër, apo... Jo, te tjera që aplenë, s'ka para me to. Safrani është një bimë aromatike e cila përdoret për shërimin e më shumë se 90 minutave. Ja vlen për ta kultivuar apo jo? Çka thua, Beni, ti duhet të vazhdosh shkollën e të bësh dikushi. Po pak e para ble sa diplomat e duash dhe kur ti duash. Ashtu është, po ku ti gjë kjo poetja? E keni shumë gabim, po, ti mëj po, ti do na tregosh neve se çka është mirë e çka është gabim. Beni, jepi shoku, puno pa frikë, se mua do të më kesh në qeveri. Ej, çka është kjo?
mbjellur me plumba dhe indezur për 73 mëri. Tokën mbjellur me bura, shekuj dhe të rëndë për liri. Zgjoni ju në shor, zoni bashkë me ne, solat dhe ujlashti shqipeve feston ditën e re. Sot ka fest Kosova, si brima më zemra tona. Sot ka fest Kosova, prohora si male tona. Shkrepitje lirise, mbi fushat e armërise, erdhi dita e pavarësisë, trojet dashta dardhanise. Sot ka fest Kosova, si brima më zemra tona. Sot ka fest Kosova, prohora si male tona. Shkrepitje lirise, mbi fushat e armërise, erdhi dita e pavarësisë, trojet dashta dardhanise. Dita e pavarësisë